Komisioni Timor për sistemin Teams pritet të paraqesë të martën raportin përfundimtar. Mbledhja u shoqërua me debate pasi demokratët kërkuan zgjatje të hetimeve, por kjo kërkesë u rrëzua nga ana e socialistëve. Në anën tjetër u miratua propozimi i socialistëve që komisioni të paraqesë raportin ditën e martë. Ne nxitojmë sepse ka një parim çdo proces hetimor. Dhe është parimi kujtesës. Çdo minutë e humbur, çdo sekondë e humbur me diskutime boshe dhe me retorik politike merë nga koha e procesit e timor që ne duhet kryen. Pra sa më shpejt ne fiksojmë dëshmit, sa më shpejt ne fiksojmë gjarjet, sa më shpejt ne fiksojmë objektin e hetimit, aq më mirë është për rezultatin e ti. Dhe natyrisht, aq më shumë kohë mbetet ekspertve ligjorë për të marrë dhe për të ndërtuar atë raport përfundimtar që meriton puna e këtij komisioni, e cila, për të thënë të vërtetën, ka qenë voluminos. Ne nuk u njohëm asnjë dokument klasifikuar si sekret shtetror. Sot jemi disa ditë përpara mbylljes së datës të afatit të caktuar për këtë komision e timor dhe ende nuk kemi të zbardhur proces verbale të gjithë dëshmitarve. Ndërkohë që nxitimi i Partisë Socialiste për të mbyllur me sa më shpejt të jetë mundur këtë komision dhe punën e këtij komisioni e timor është me të njëjtën shpejtësi sa që është nga dalësimi nga ana tjetër i proceseve për të njohur me proces verbalet. Kryetari i Komisionit Ervin Saliani paralajmëroi kallëzim penal ndaj mazhorancës në rast se nuk do të vendosin në dispozicion proces verbalet. Mbledhja radhës do të zhvillohet të martën në orën 17:00.